Leo dhe miqtë e tij janë në gjurmët e thesarit të murgjëve. Por grupi i Laurës me Gotardon arritën të zbulonin të parët një nga të dhënat. Një pëllumb i gdhendur në dru. A do të mund Leo të rikuperoj kohën e humbur? Për të gjithë luginat e lumejve, mua më duket si një pëllumb. Kjo është enigma të cilën duhet të zgjidhim. Përse një pëllumb? E po, mbase sepse nuk dinin të gdhendin diçka tjetër më të vështirë. Mbase është më mirë që ti ta mbyllësh. Dëgjoj, shef, mendoj se duhet të dërgojmë dikë që të shikojë se çfarë janë duke bërë ata trazavacët. Sa po më erdhi një ide. Brandi, shkoni tek shtëpia Pem të përgjoni se çfarë po bëjnë ata trazavacët. Po pse? Pse unë duhet gjithmonë të kem të bëj me këtë band të paftësh? Qërë po bën kë, Leo? U po thuaj se 2 orë që shgaravit në atë letër. Ej, mos u shqetëso. Me siguri po mendon për të dhënën e pëllumbit të gdhëndur. Qëpar ke kështu, Pardo? Je i uritur? Eja, mere haj këtë salsiqe. Leo është aq shumë i përqëndruar se harroi se Pardo ka ngrënë 2 herë drekë sot. Një mace e mirë di gjithmonë të shfrytëzoj situatën. Jakubë, më në fund e mbarova projektin me të cilin po punoja. Më në fund. Çfarë po pret për të na treguar? Atëherë ku duhet të shohim për të dhënën tjetër? Të dhënën tjetër? Në fakt un po vizatoja këtë. Çfarë është kjo? Është projekti një katapulte portabël. Një katapult portabël? Më falë, po, për çfarë na hynë punë kjo? E po, në fakt, kisha kohë që po e mendoja dhe sot në mëngjes më erdhi më në fund frymëzimi për të. Tilio! Më ndihmo ta realizoj! Jo, as që bëhet fjalë, katapulta edhe mund të presë. Jemi në gjurmët e një misteri dhe nuk duhet të shpërqëndrohemi. Më vjen keq që po e them këtë, por Gjoko Onda nuk e ka edhe aq keq kësaj radhe. Mos u mërzisni, miqtë mi, nuk e kam harruar as enigmën e as murgjit, por në fakt jam i sigurt se katapulta ka për të na hyrë në punë për gjetjen e thesarit të manastirit. Dhe tani, le t'i futemi punës. Tani s'ta mbetet gjë tjetër veç se ta testojmë. Edhe çfarë mendon ti se do të hedhësh për ta testuar katapultën? Por është e qartë. Edhe për mua është e qartë. Provoni një herë të më hidhni ndonjë ushqim në gojë që unë ta kap. Duhet të dini që kjo katapultë është ideuar për të hedhur njerëz. Ë? Çfarë the? Po pra, do të hidhemi vet. Mos u mërzisni, miqtë mi. Do ta provoj unë i pari. Lutem, bëj kujdes. Sigurisht. Tani vëre pak në punë. Gati! Jepi! Ja mirë. Ti mund të më quash si të duash, por me zi presta provoj edhe unë. Jo, në fillim unë. Ju mund të vazhdoni. Unë nuk e provoj. Brando, jepi shpejt, do vizatosh me detaja të objektin e çuditshëm. E, në regu. Tuto, Brando, shko me gjej shpejt disa flet. Gjeta këto! Na vëj pun? Më duke se të kërkova flet, dhe jo gjethe. Po këto, çfarë janë? Leo me skuadrën e ti ka ndërtuar një katapult speciale dhe ne e rivizatua me të gjitha detajet e saj në këto gjethe. Por nga këto vizatime nuk kuptohet dhe aq mirë. Unë them të ndërtojmë edhe ne sa më shpejt një katapult si ajo. Dakord pra, ekipi!
Hapini mirë veshët dhe ndiqni me njëherë urdhrat e mi. Po, Jakub, mirë, po sikur nuk i ngjan shumë vizatimit. E po, le ta rregullojmë edhe pak. I japim dorën e fundit. Tani duhet të mësojmë ta përdorim në përsosmëri nëse duam që të mundim Leon dhe miqët e tij. Kam përshtypjen se sot do të jetë një ditë e gjatë. Fleturimi më parshëm mi qartësoi det. Mendova se aty ku ndodhet një pëllumb, duhet të jetë edhe folia e tij patjetër. Tani që ti Leo po përgjon piratët, mund të kërkojmë me më shumë qetësi. Vëmendje, shikoni me kujdes. Duhet të jetë patjetër diku këtu rrotull. Pamjen e kujt mund të ketë një folesë pëllumbi më shumë se 200 vjeçare? Të asaj atje. Të lumt, Gjokonda. Dhe tani ne duhet të shkojmë në pikën më të lartë për ta parë më mirë. Mendoj se Tilio mund të arrijë më shpejt duke fluturuar. Unë po shkoj ta theras. Jo. Do të na merrte shumë kohë, Lorenzo, dhe ne i kemi minutat e numëruara. Do të shkoj unë. Domethënë ti nuk po bëje shaka që par. Ai do të fluturojë me atë pajisje deri lart. Por ju a thash që do të na hynte shumë shpejt në punë ajo pajisje? Hu. Jeni gati? Jepi! Jam shumë mirë, miqtë mi! Me pak fat, do të jemi në rrugën e duhur. Kjo nuk do të jetë e lehtë, sepse do më marr pak kohë që të shikoj çdo vrim. Sa vrima mund të jenë këtu brenda? Papriti numëroj një herë. 1 2 3 10, shumë zin për 7 minus 5 duhet të bëjnë. Po bëjnë 920. Në total janë 920 vrima fiks. Pëllumbat duhet të ishin 920. Leo, më në fund, zbulove ndonjë gjë interesante atje sipër? Po, sigurisht. Më ndiqni. E përse Leo nuk na i shpjegoi atë që zbuloi? Ju a shpjegoj më vonë. Mos të humbasim kohën e çmuar. Oh. Hapuni tutje sepse është rradha ime. Do ta shikoni se unë do bëj hedhjen më të lartë. Oh, sa të pavë që ngellën këta, duhet i jap drejtim vetur, si gjithmonë. Nëse do të shkosh në manastir, kësa i rrave do të vi me ty, nuk mund t'i duhet duk këta pira. Po prasu, unë shkojmë atëherë, edhe ju, ku të mbaroni me këtë lojen, pa kutim bashkohoni me ne. Isha shumë i sigurt për të. Shikoni atje. Është shkruar me numra romak 920, numri i sakt me folezat e pëllumbave. Kemi edhe pllakën e mermerit ku pëllumbi shikon nga e majta e tij. Kjo nuk mund të jetë vërtet një rastësi. Po, por çfarë kuptimi ka? Që ne duhet të numërojmë 920 hapa në drejtim të folezës, duke nisur nga pllaka e mermerit, pra që nga këtu. 1 2 3 4. Eja, ti ndjekim.
918, 919, 920. Çfarë po pret, ndaloi? Me ndimën e shiut të burrës dhe ngricës? Na kanë ndjekur, po tani çfarë do të bëjmë? Të shëndrohen në dy gjela. Ti ju na shpëtoi. Nxitoni, tani që plinja nuk e ka shkopin magjik, nuk është më e rrezikshme. Kthehemi tek shtëpia në pemë. Ja, ku qënkan, çfarë ndodhi? Si gjithmonë jeni me vones, për falmeje, tani jemi drejt të dhënës tjetër. Ja, shikoni pak atje. Edhe tani ne humbëm gjithçka. Prit, prit, para se të flasësh. Unë mora një fletë karboni dhe fërkova fletën e këdhendur të librit në skulptur. Tani jam shumë i sigurt që e kam zgjidhur enigmën. Shikoni pa këtu. Po, sigurisht. Është qartë, apo jo?